shumit është se ka gjitha këto pika tjetoriste huaj e kërkojnë dhe objektyre pesha me rënd për t'i bërë këto sa më të vizitushme. Tani ku është problemi? Problemi është se sot kam qenë me operator të emisionin tuaj në Orik, në Kalane Kaninës dhe me elementari është pastrimi. Nuk turiste huaj që vin për turizëm, veç një pal sandale, veç edhe një pal pantallon të shkurtra, dhe duan të vizitojnë Kalane Kaninës, amfiteatrin e Orikut, apo për të udhëtuar më tutje në Peshaliman. Por nuk mund të realizojnë ata, apo ne si operator turistik jemi detyruar të shoqërojmë, s'ku kemi nxiemi nga turpi sepse futemi në një amfiteatr është plot me lop, bari ka vajtur deri në gjuhë, shkojmë te Kalane Kaninës, rruga cop, se si le ta marrin si egzotike lopën. Nuk është gjë shumtuar. Jo, mbase më takon me falçë për ndërpres, mbase më takon që edhe këtu tetin pak dritë. Nuk është që t'i kalojmë falë njëri tjetrit, por natyrisht që bashkia mbaj pjesën e saj. Te kush është ajo pjesa që është lopën kur do heqi? Po, parku Orikut, po, është në administrim të Drejtorisë Monumenteve të Kulturës dhe nuk është në administrim të Bashkisë së Orikut. Dhe bashkia Oriku nuk ka asnjë lloj tagri, qoftë për ta pastruar parkun apo qoftë edhe për ta ruajtur. Që po flasim për rrugën, për dhe deri atje, rruga të informoj që është një rrugë që është në administrim e Ministrisë Mbrojtjes. Ne kemi bërë një investim, është investimi i busit të dendit. Ja, këtë ta dhe Vasili, kjo është problemi. Po, që hive topi gjithë andeje dhe... Okej, tani problemi, kush është problemi nga ligjore? Pastaj nga ana praktike, ne mi munduar që këtyre vlerave turistike të japim atë që i takon. Me anë të promovimit, me anë të bashkëpunimit me operatorët turistik. Nuk mund të asjellësh një klient që vin me shumë dëshirë nga Evropa, apo nga Amerika, apo nga Australia, dhe ti tregosh diçka që nuk ke dëshirë t'ia tregosh për momentin. Dhe ai ta marr këtë pasqyrë të keqe tonë dhe ta çojë atje mbrapa. Shumë merr më e keqe se sa mos vi fare. Ne kemi këngulur që boll me këtë retorikën e madhe, ti jemi më realist. Po, dhe me këtë turizmin e madh masiv. Hajde marrim shqiptarët një në Shqipërinë një herë. Të vizitojmë vendin tonë. Ilva, ne si operator, të hartuarat nga këtu do pse ti çojmë diku tjetër jashtë? Ku mund të shpenzojmë vendin tonë? Bëjmë gjithmonë sondazhe për të mësuar se si ndihen të huajt kur vinë në Vlorë, në qarkun e Vlorës. Çfarë thon? Shumë mirë për subjektet për hotelerinë, shumë mirë për shërbimet, shumë mirë për bukurinë natyrore që kemi, po shumë keq për infrastrukturën dhe pasërtinë. Dhe themi, unë kam me mira fleta nga këto sondazhe që kanë bërë. Ja, u ke dorëzuar autoritetet lokale, bashkive, komunale. Në çdo vend i kanë thurë dhe urrej atë fjalën në fund që thon too much trash. Shumë mbeturina në çdo vend. Dhe zonja në fjalë, Ministria e Mbrojtjes, ajo drejtori, kjo drejtori. Ma vjen mirë që i ftuar sot në panel është një profesor të operatorit turistik tan dhe që është një nga më të mirë në treg, duhet ta pranoj. Megjithatë këto ngurçet dhe këto pak kënaqësi të shmishë neve gjithsesi të hedhim në Tryez. Kto është e rëndësishme që të hedhim në Tryez. Po ka kaq vite që jeni në Tryez, është atë marrë zgjidhje, ndoshta ka ardhur momenti i zgjidhjes. Natyrisht është mirë që të gjithë palët të bashkëpunojmë. Unë të paktën për këtë vit mendoj se frima e bashkëpunimit ka qenë më e lartë. Ne natyrisht me çelën e sezonit turistik kemi kërkuar dhe mobilizimin e të gjitha institucioneve që kanë përgjegjësinë dhe përmin administrimin të monumenteve të kulturës. Ministrisë së Kulturës kemi dërguar një shkesë zyrtare, fatmirësisht na ka ardhur një përgjegjës zyrtare nga kjo ministri dhe që është vënë mobilizim, besoj drejtoria e monumenteve të kulturës do ta pranojë këtu në këtë emision. Janë vënë mobilizim për të parë se kush janë këto site turistike dhe kush janë ato që mund të mirëmbahen dhe të bëjnë sa më të aksesueshme për turistët. Ja, ndalo pak këtu. Si është ky problemi mirëmbajtjes monumenteve? Shiko. Ne kemi një numër të caktuar punojësish për mirëmbajtjen e monumenteve të kulturës. Do të thuash një numër të vogël, po e thua caktuar se është politikisht korrekt. Tani jo. Kaq është tani unë nuk jam dakord me atë që thot Vasil Bedini që thot futja kot, domethënë mënyra të folurit që është bari deri në gjuhë lopët e tjerë etj. Sepse turizmi fillon që nga Vasili, nga objektet që ka Vasili, nga fillojnë klientët. Filloi nga klientela, nga çmimet që kanë spat këta që sulin çmimet nga ato që s'kan, ej, këta s'kan asnjë hotel, nuk ka çfarë sa është me dyrje, me dyje vlerësimin e hoteleve. Do të thonë, është gjë skandaloze. Vasili do të hedh topin tek ne. Turizmi kulturor është sot në vend të parë në botë. Por ka nuk varet vetëm nga ne. Ministria jonë, si Ministri Kulture, e ka orientuar gjithë infrastrukturën në përmjet fondit zhvillimi. Ministrisë të Transportit, që të venë në këto sitet që janë më të aksesueshme. Për shumë, ne kemë kërkuar që të bëhet rruga me fondin e zhvillimit, rruga nga Dukati deri tek kisha e Marmirojt. Dhe kemi rënë dakord me fondin e zhvillimit shqiptar që të bëhet. Kemi kaluar tani projektin, kaloi edhe në Këshillin Kombëtar të Restaurimeve, projekti i rrugës së Armandjes, nga qafe Luadhit, ska pasur rrugë të brendshme deri në Kalan
e Amantjes. Tani, vetë pranove që keni një numër të kufizuar punonjësh. Mbase mund të jenë sa më shumë që të mirëmbajnë, të pastrojnë. Agimi ka të drejtë të tregoj diçka. Ishte i ri në këtë institucion dhe e përgëzoi që e ka filluar që ti bëj gjëra. Shpresoj ti bëj në vitet. Po ne kemi një qendrim tjetër se vajtim 20 vjet. Na vjen një drejtor, na ikën një drejtor. Vetëm Lopasi. Tani vetëm Lopasi ikën nga vendi. Tani Lopën atë nuk kam asnjë personal me Agimin, uroj që ti bëj gjëra të bukura. E ka bashkëqytetar është personazh me emrin Kulluri që ne kemi denoncuar në bashkinë e Orikomit, në degën e punëve të brendshme, i cili ka lop në dhe zonë, i fut brenda objekteve, monumenteve. Parku. Ne tani ne kemi bërë punën tonë me atë, disa herë. Tani i kemi trajtuar barin me herbicide, i kemi thënë që këtu nuk lejohet që të kemi ndërhyrë me komandën e bazës, kemi bërë një akt marrëveshje me drejtorin, me komandantin e bazës, për të mos lejuar njerëzit që hyjnë në park, sepse parku është i hapur. Nuk e kemi parkun të rrethuar, është një park natyror.